kalzu që i kam jasht, që i m'ka hu, si ponim për to, po s'mot ma shumë. Nuk ka hu pja e roni. Jo, jo, valë si e të kuptu, aj vlau jem që, ka, që është jasht, aj ka hu pe dhe nuk o gjallë. Roni gjallë është aj. Ku gjallë, së është aj gjallë, qka e të foli? Ti te ki aja? Ti te ki aja dhe denqit kosum dhe kalzu mua? Ha? A ka mundësi me ma vonë qatë këllitë me ma qitë jashtë? Një kushkëm të shi të ro. A ko mund si val në maqin që atë këllit si ashtë? Nej, jag vill ha leta om dig. Nej.
kujdes. Pani ti e i pim të nuk kujdes si shka ban. Shumë mirë jam të e ditë. Jam duke marë hak për babën. Hak merët kur t'a vronë dikush dikan, e jo kur t'mytet vetë, o pan. Po, a? E dishe mirë ti këtë punë, apo? Pse atëherë s'erdhe me tregu si burat si ndodhi? Qysh si burat? Në fëmijë më konë, as vetë se di ka e mikë, kur e ka po gjakun. Gjakun, a? Po se kam qartë, si i dul gjaku, të ndejt, a? Po e fshiti për karikës, u mënova minal për smujta, edhe a i smujti me kontrolu vetën, se i shqipit si ti. Dhe me thonë, rakia i pas ka fajet, e jo ti. Mirë. Edhe unë sot jam i pim, dhe kam me gjujt për qef, nështë ju zendo një plumë, po s'ka lidhje se i pim jam. Edhe unë pim jam! Ma shpejt! Tash nga ju e du një skenë shumë të dhimbshme. Keni me kësy nga kigur. Njeri thoni njëni tjetrit se e doni shumë, se s'mundni me jetu pa njëni tjetrin. Pastaj kceni prej gurit. Qartë? Ti kceni pari. Qoj alë tin, e t'bisedojnë, opan? Jo, s'na pëngon kur gjo kjo. Ne të bisedujen, apo? As ju pëlqen, se besoj, se ju jeni dasht shumë. Jeni dasht prej shkollë fillore. Apo jo, urtin? Për të vaktën e ke dash këto. Kur t'kam propozuar dikush i ke thonë se e pret të dashurin. Dhe sa për këta nuk e di. Abo VIP, ku ta dish. Më kujtu. Ja bëjmë kështu. Ki manjaku, kur ka shku jashtë, abo VIP, dha që t'ka trahtu ti, edhe ti. Shë ke marrë veshtë edhe s'pa mujsh me ja falë. Jam shën shumë plakë. Dhe pastaj, këtenë. Pastaj, ky nuk mundet me jetu vetë. Dhe këtenë pas ti. O pani, të rimendjes qka i tu bë. Ti e drejtor shkolle, je figur publike, nuk t'kan hi e këto sirje. Gjithmon ju ka murir. Gjithmon! Ta shë erth momenti mos ju rej, mo. Bile kur t'ju kujtoj qfar fundi keni pat, do më dhimë pëseni! Më fajnë shpresat. Më fajnë që të vendohë. Shepësat. Orla. Sa gjatë e kam të vitë të kinë. Bush konflikti. A që e në kërë mire të kishën misë. Bush konflikti, ja? A do një unë të a konflikta? A do një! A do një unë të kryoj konflikti, ja? Mos! Ko konflikti? A do në me kryo konflikti? A do në me kryo konflikti? A do në! Adon! Adon, unë me kryo konflikt! Adon, unë me kryo konflikt! Jo!
Ta nuk pje konflikt. S'ka bë edhe një herë me pre. Prit ju qoj me kërë. Jo, po shkojmë në këmë. A këtë qenke? Po. A i gati se njërës kanë fillu më arë? Ta është dhe dhej. Ube. Që e të erdha? Si e zonë, a e ma mirë? Miriam, mirë. Miriam. Onë. Shhh. Osval. Osval, ku që është pjerë në nësë. Krejtë ko marrë vëshë. Onë. Pirë, për të ima të orë gjizane. Ashtë të tjemë bashkë, nuk me shkosh, dhe të rishë dhe me erë. Shpirë të ima, safta nëtë nëtë, pirë. A ti qenë këri qenë këri qenë këri bërë, pirë i nëzë. Për shafa më shtë që shë për shafa më këtë shumë për të imi. Së shka. Ho-ho! Ani shpresan, ma more nonën, ha? Ani nonë tash këto pedon ma shumë se mua, ha?
Jo, bir, jo. Nana ju don dyve. Ju past, nana ju past. Jo, shpirt. E di, e di. Shpresona i gati? Kanë arë njerëz, du dalësh në skenë. Mos u vano, djalo po ecë ma shpejt. Ashtu, që të cilë. Në njerëzve i vetmuar.